Shikues të ABC News, mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin informativ të lajmeve. Unë jam Kassandra Pali, unë jam me zhvillimet më kryesore. Sali Berisha ka zhvilluar deri më organizative dhe logjistike, mbi të cilat ngrihen dyshime për burimin e financimit. Gjatë marsit dhe fillim prillit, vetëm Sali Berisha ka zhvilluar të paktën 12 aktivitete, ku ka prezantuar kandidatët e foltores për zgjedhjet e 14 majit.